Kryeministrin, ish kryeministrin, ish kryetarin e kuvendit, ish ministrin e jashtëm, ish zëvendës kryeministrin, ish ministrin e ekonomisë, kryetarin e Partisë Lirisë, pa akuzë. Vetëm 6 muaj para zgjedhjeve. Për të folur mbi dosjen Meta Kryemadhi, në fakt sipas Kryemadhit mbi dosjen Kryemadhi, sepse për Metën aty nuk ka asgjë, të paktën nga ato çfarë ka prezantuar SPAK, kam të ftuar sot Eugen Becin, avokat mi mbrëmë. Mi mbrëmë me së gjithë. Gen Xhokutaj, avokat mi mbrëmë. Sajmir Vishaj, Sajmir avokat mi mbrëmë. Edhe Anton Abilekaj, Anton i vetëm që si avokat mi mbrëmë. Edhe ti. Gens po e filloj. Po e filloj me ju fillimisht. Kur e keni takuar për ekspozitën e Metës? Sot, në orën 3. Si është? Është shumë mirë. Ka një gjendje shpirtërore të qetë. Sigurisht që ai nuk ka qenë e paparashikuar prej tij kjo goditje. E priste? Po e priste, shiko, mbas arrestimit të Berishës, ai ka pritur këtë goditje. Ai nuk ka imagjinuar kurrë mënyrën e ekzekutimit që është bërë. Dua të pyes pak për mënyrën e ekzekutimit. Kjo është pyetje teknike më shumë për publikun. Ekzekutimet e arrestimeve i surveillon, i kontrollon prokurori i qeshës? Ja, ti ata, themi ne mos e thot avokati. Shiko, djesh bërë një debat, jo, nuk do shpjegoj atë, do shpjegoj nga seanca. Jo, mirë, për seanca do pyes pak më vonë. Eugen? Po, ti mendon që unë nuk e di ta shpjegoj? Jo, ti di ta shpjegoj shumë mirë, por populli që do të dëgjojë, jo më që jam unë këtu, ti mund ta thuash. Do thotë ke kopë interes. Po pyetje ma bëri mua përgjigjen e jepit. Të lutem moderoje vetëm emision. Eugen, Eugen. Tash ti Genci, që të populli ta dëgjojë më objektive. Po Geni. Zoti avokat, që populli ta dëgjojë më objektive. Ideja e ligjit penal është që çdo vendim penal. Falë vetëm një sekondë. Gencë duke shumë i lumtur për dy klientë që kanë në burg. Në burg një malëshkie. Po është lumturia, jo. Por se problemi është që ne ti lëm batutat edhe të nuk është çështje lumturie kjo. Populli thotë qeshë se ai dot. Ide të vazhdoj me idenë që nuk ka nevojë, po vazhdoj me idenë e vendimeve penale, vendimet penale ku në rastin konkret të caktimit një masë sigurimi nga gjykata e posaçme për një subjekt kontrollohet në ekzekutimin e tij nga prokurori. Nga fillimi i caktimit të masës sigurimi derisa përfundon dënimi, të këto vendime të gjykatës në ekzekutimet e tyre gjithmonë janë nën kontrollin e prokurorit me ligj të veçantë me kodin e procedurës penale. Pra, ajo forma arrestimi duhet të ketë një kontroll tjetër nga ana e prokurorisë për formën e arrestimit. Të ndalojmë këtë formë arrestimi. Prandaj të tha Gjeni një sekond, prokuroria... se nuk dua të ndërhyj. Prandaj të them sepse ata prokurorë dje, jo që si ishin unison me njëri tjetrin, nga pikpamja që kishin në lidhje me këtë. Por ata thoshin nuk merremi ne me formën. Fare. Shiko, forma është e rëndësishme në ekzekutimin e vendimeve penale. Dakor, po me që sepse mbikëqyrja e ekzekutimit të vendimeve penale është ekskluziviteti i prokurorit sipas ligjit paktën që kemi në Shqipëri, sipas kodit të procedurës penale shqiptare. Ai lloj arrestimi është mbikëqyrja e prokurorit. Të shkojmë tek praktika e mënyrës së arrestimit. Mënyra e arrestimit, duke patur konsiderat praktikën që ndjek prokuroria dhe policia shqiptare, ka të bëjë me faktin që për një person që nxjerr mas sigurimi, patjetër çikt pasi e nxjerr mas në sigurimit në mungesë ndaj këtij personi fillon të ushtrohet përgjimi. Përgjimi jo vetëm nëpërmjet telefonave, po dhe autorizimi për vëzhgim që do të thotë për vëzhgim të afërt fizik të personit me qëllim të mos shmanget për të realizuar procesin e ekzekutimit të qartë. Ata mund ta njëjtojnë gardhën sepse ruan gardhën. Ta mbaroj këtë pjesë. Dhe gardha po prapë me shtëpi e varet. Ta mbaroj. Duke qenë se survejohesh nëpërmjet telefonit dhe nëpërmjet grupeve të vëzhgimit, do thotë që prokuroria dhe policia që do ekzekutojë këtë vendim penal të nxjerrë në mungesë, e di shumë mirë lëvizjen tënde, itinerarin tënd dhe për këtë arsye duhet gjetur kohë e përshtatshme, vend i përshtatshëm sipas tërë manualeve të policisë për të mos patur dëme kolaterale si për punonjësit e policisë, ashtu edhe për qytetarët të cilët mund të qarkullojnë në momente të caktuara në vende të caktuara. E thënë me pak fjalë, policia gjyqësore e cila është e angazhuar në ekzekutimin e masave të sigurimit, aq më tepër në masat e sigurimit ndaj ish presidentit të Republikës, duhet pa tjetër që të bëj kujdes të shtuar, minimalisht për zbatuar protokollet rutin që janë. Duhet kesh pa tjetër policë me uniform, duhet kesh mjetet të loguara, duhet kesh mjetet policie mbështetse të cilët në rast se ti ke vendosur të arrestosh në atë segment rrugor, të kesh mjetet mbështetse nga policia rrugore që mos kesh aksidente për të dëmtuar qoftë dhe efektivët, jo vetëm personat që do arrestosh.
Për këtë arsye, të gjitha këto duhet të jenë objekt i një hetimi që duhet bëj prokuroria e posaçme në lidhje me ekzekutimin e vendimit që ka nxjerr urdhrin vet kjo prokurori për tu ekzekutuar. Në të gjitha këto arsye që them, policia duhet ketë në konsiderat dhe teorinë e mospasjes së dëmeve të mëtejshme për vet faktin që operacionet të tilla, operacionalia ose më saktë drejtori forca operacionale mund t'i kryejë në moment kur kemi të bëjmë me krime që janë flagrante, jo me ekzekutimet masave të sigurimit. Shkuptojmë krime flagrante, por ndërsa operacionalia mund të jetë duke ndjekur një person që mund të shkëmbej 20 kg kokainë, nuk ka kohë të pres polici me uniform, atëherë mund të justifikohet një ndërhyrje e tillë emergjente. Po ka shumë forma që të cilat do duhet të reagosh. Kurse në rastin konkret minimalisht mendoj që dhe prokurorisë i është bërë një dëm shumë i madh. Gjithaj hetim që prokuroria ka pretenduar që dhe ka bërë në këto 5 vite, bie poshtë në kuptimin e zhurmës që bëhet, e negativitetit që krijohet përsa i përket formës së ekzekutimit të vendimit të prokurorisë. Duke si kur policia qëllimisht bën diçka të tillë për të eklipsuar punën e prokurorisë për një dosje konkrete. E theksoj, në Shqipëri ka precedent të cilët hajtë i diskutojmë, Genci e di shumë mirë, Sajmir e di shumë mirë. Le të flasim për precedent të cilët shpeshherë në Shqipëri nuk merren në konsiderat. Operacionet të tilla në Shqipëri kanë dhënë rezultate katastrofike për sa i përket forcave të policisë. Ka pasur operacione ku ka pasur dhe efektiv të vrarë për mos organizim të operacioneve të sakta me forcën operacionale. Por mbi të gjitha, të kthehemi tek analogjia. Në Shqipëri nuk është herë e parë që arrestohet një ish kryeministër, jo ish president. Është herë e parë që arrestohet një ish president, është tjetër gjë, merita puna e prokurorisë posaçme për hetimin. Duhet t'i veçojmë, janë dy momente komplet të ndryshme. Dosja e krijuar nga